Alkina dhe Kristina Zhulata jetojnë prej vitesh në Mjerim. Dy motrat me aftësi të kufizuara banojnë në katin e parë të një pallati në qendër të qytetit të Sarandës. Kristina nuk lëviz nga shtrati dhe sipas së motrës vuan nga miotonia, një sëmundje gjenetike që prek muskujt. I vetmi pjesëtar i familjes, babai, u shndar nga jeta 3 ditë më parë, por edhe sa ishte gjallë, duket se ishte i pafuqishëm për të kujdesur për të bijat. Ato nuk kanë marrë as paratë e pensionit të invaliditetit që duhet i tërhiqte babai në cilësinë e kujdestarit. Unë kam marrë pension nga bashkia, lekët e mia të motrës. Ai kujdesaj në babai që me kam për motrën. Unë si kam marrë lekët e mua të gjashtë akoma, pensionin tim. Pas publikimit të pamjeve në media, punonjësit e shërbimit social në bashkinë e Sarandës kanë bërë pastrimin e ambienteve të brendshme edhe me ndihmën e një biznesi i cili ka siguruar detergjentët dhe materialet për pastrimin e shtëpisë. Po, bashkia e dërgojse, të thonë bashkia si e mirë. Më mirë, më mirë, më pasër, më, si thonë, më komoditet, më... Motrat Zhulati tashmë të mbeturat të vetme kanë nevojë për shërbim të vazhdueshëm, higjieno-sanitar dhe mjekësor, ndaj kërkesa e tyre është të gjendet një zgjidhje për to. Unë jam vetëm panjeri, një panjeri. Unë kam një dajo vetëm që kujtëse për mua dhe një gjyshe nga Tirana, që më të sëgojnë të hapë bukë se nuk u gatuaj dot. Se kam sobën nuk e vura, se nuk më savur njeri sobën të gatuaj. Kryebashkiaku i Sarandës, Gurma, i ftuar në studion e raport të V, tha se do të caktohen dy kujdestar për motrat Zhulata. Ne u angazhuam maksimalisht dhe vetëm sot është gjetur edhe një çift qytetarësh të cilët kanë shprehur gatishmërinë. Kjo do të ishte zgjidhja imediate, domethënë kjo është faza e parë, zgjidhja emergjente, sepse ne kemi edhe një strategji dhe një fazë të dytë për akomodimin e tyre në një institucion rezidencial jashtë Sarandës.